grupin parlamentar të Partisë Demokratike me 45 deputetë dhe kjo është vetëvrasje politike. Pse? Sepse ti do të mbash partinë si pronë private dhe personale, sepse ti nuk jeton dot pa pushtetin dhe nuk e lëshon dot atë për të hapur garën, për të hapur meritokracinë brenda partisë po tënde dhe duke e pasur, po pikërisht pra se nuk ka garë reale, Rama është komfort, sa kohë të jetë Berisha aty, Ramën do ta kesh gjithë jetën kryeministër. Kjo është e gjitha, sepse pa diskutim njerëzit do shkojnë tek pushteti, është e pritshme. Po. Nuk ka se si Ka dhe një problem tjetër që, tashi kjo dakordësia politike që është paraqitur për reformën zgjedhore, nuk e di pse s'e kemi dakordësinë politike që janë po të njëjtët aktorë për reformën territoriale. Kemi dëgjuar që me gjithë... Dakordësinë e ke vetëm për kullat, zonjë. Edhe për datat 28, 29 nëntor, partitë politike iknin të dyja në datat e ndryshme tek varrezat e dëshmorëve, por vetëm për kullat bin dakord. Vetëm është Tani, ky double standardi që kemi dakordësi politike për një reformë të rëndësishme, siç është që do kemi pluripartitizëm në zgjedhjet. Edhe për këtë që të jenë të dy ata te komisioni, se në fund, të jesh e bindur ti si çdo reformë tjetër, do dalin me raport minorance dhe do thonë nuk jemi dakord. Nuk jemi dakord, do thonë. Një, jemi dakord. Atëherë, pse edhe OSBE-ja tall menderen me shqiptarët duke thënë që zgjedhjet kishin probleme, kishin probleme, ta ke njojnë. Jo, dhe jo, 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 një sekundë, jo, po një sekundë se ke të shkruar. Jo, të shkruar. OSBE-ja ka tre raporte që thotë duhet listat e hapura, duhet depolitizimi se nuk e bëjnë këta se ka fajin OSBE-ja. Një ndër fragmentet që OSBE-ja ka dhënë aty ka thënë mos intimidoni ditën e zgjedhjeve votuesit. Si mos? Ai e bëri mbaroi punë. Flamur Noka intimidoi mor. Po shiko, intimidoi mor, intimidoi mor. Intimidoi mor, jo me thotë raporti OSBE-s organizon zgjedhjet në Shqipëri OSBE-ja. OSBE-ja vjesh e raport. Është përdorur shteti për fushat. Çdo vit ka thënë që nëse është përdorur shteti për fushat ka pas zgjedhje. Ore çdo vit ka qenë një raport që ka pas zgjedhje. Ka ndikuar në rezultat. Ka pasur, po s'ka pas ndikim në rezultat. Është s'ka pas ndikim në rezultat. Do me thënë, kur vetë ti thua do të thyej këmbët, edhe ai bën ç'i thua ti, s'ka pas ndikim në rezultat. Tani, a mundet që të korrektojmë këto? Nëse bëhet fjalë për sistem zgjedhor, reformë zgjedhore, a mundet që të rrisim siç thotë OSBE-ja ndëshkueshmërinë, mos përdorimin e shtetit, financat e partive? Ore, po tani, a do bëjmë një gjë që do jetë e qëndrueshme, apo do ndrojmë makinë prapë, do ndrojmë sistem prapë? E qëndrueshme është kjo, rregullojmë këtë që kemi. OSBE-ja tallet. Po nuk tallet. Se sa gojnë në Europë, pak, në base kanë dëgjojnë ata. Po OSBE-ja po rol ka më Erion këshillimor është, po nuk mund të marri vendime ekzekutive OSBE-ja. BE-ja ka hapur kapitujt. Dhe në kapituj është edhe zgjedhja. Po. Po, dhe janë në detyrë, janë në detyrë, po ja pra, e di çfarë do ndodhi. Ja ta them unë, ja ta them unë çfarë do ndodhi. OSBE-ja, raporti i ODIHR-it thotë, duhen listat e hapura. Do i bëjnë ta listat e hapura, do ndryshojnë formulën, do thonë 100 deputetët, dhoma e ulët, do zgjidhen me lista hapur dhe do e adresojnë raportin e ODIHR-it. Do e bëjmë 7% që partitë e vogla s'e kanë më kurrë. Do jenë ata nga proporcionali, edhe ja mbaroi filmi, ja ekzekutuan raportin e OSBE-ODIHR-it, edhe mbaroi. Po ta bëjnë mos si të duan. Pra prap ju të vegjëlve ju hëngrën. Shiko, ta bëjnë mos si të duan, problemi është që Puna është mos ta hanë si popull. Shiko, popullin e kanë ngrënë ata. Ta bëjnë mos si të duan, vendi ka nevojë dhe ata nuk e bëjnë dot sistemin që i vogli të fitojë. Që do të thotë, nëse ne në si shoqëri arrijmë të ndërtojmë një potencial politik që nga një që një forcë politike opozitare me shumicën e votave nuk ka sistem që nuk e nxjerr fitues. Ky sistem mund të jetë i dobët, ose mund të jetë me elemente problematike, po ka një gjë. Ky sistem ka një problem, që të madhin e zmadhon. Kush ka më shumë vota e bën më të madh. Bëhu ti më i madh dhe ke pushtetin. Ti nuk bësh dot direkt i madh. Pra të heq vrullin ty të riu dhe nuk e lë aksesin që ti të ecësh, sepse ai i madhi bëhet më i madh. Ore sot ripërsëriten zgjedhjet. Sot ripërsëriten zgjedhjet. Besoj se njëri nga ju që fiton do ja zgjedhjet. Çojnë lista hapur ata të gjithë atje. Dhe këta senatorët do ta shikojnë vetën atje. Dëgjoni pak pyetjen. Do presësh që Rama ta bëjë sistemin për ty. Dëgjoj pak pyetjen. Po? E zëmë sot ribëhen prapë zgjedhjet. Ti mendon se mund të fitojë Berisha zgjedhjet? Po kush po thot Berisha apo Rama zgjedhjet? Po sepse ndryshimi i bie vjen nga opozita, tani të pëlqen s'pëlqen ty është forca më e madhe mbas pushtetit në vend. Kështu që ajo i bie ta bëjë ndryshimin. Dhe me ligj gjithmonë opozita kush ka më shumë mandate bëhet kryeministër. Nëse janë në lista hapur të gjithë, si nga PD-ja, si nga PS-ja, Këta të vjetrit, Po. që nuk ikin nga karrigia që po themi ne, jo po nuk bëhet dot ai po s'i mori votat, po do t'i marri personale, do t'i marri personale, jo më nga partia. Dhe po janë aq të aftë, personalisht, t'i marrin votat e të shkojnë atje ata. S'kemi gjë kundër. Një sekondë, Po jo nga partia. Ma shpjego çik ti Gerta, ç'është kjo puna e qindjes një herë? Si 100 janë lista, por 40 i Po ke pra. në senat, që nuk zgjidhen Po. njeri për Po 6 pse kjo do bëhet? Po pra, ky është një Kanë rënë dakord në propozime. parim të dy palët, të dy eksponentët, si Rama Pra, në kongres tha e do bëjmë Pra, ju parlamentin po me 100 hamendësoni se deputetë. do ketë zgjedhje të parakohshme. Jo, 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 ke- nuk nuk e hamendësojmë ne. Nuk e hamendësojmë për këtë pjesë. Sikur zgjedhjet janë sot, pra Se nuk e lë njeri opozita nuk pushtetin në fiton. tavolinë. Alesia, Ne nuk e di zhurma unë, pra. dëgjuam, po Kristo se ti më pati. Çështja, çështja është se kështu se që. kuptoj. Ideja është që do ulin një numrin e, e Deputetëve? parlamentit, po unë mendoj që është çik abuzive, sepse po aty do jetë ke 140-ja. Domethënë 100 do zgjidhen Nga me, populli drejt nga për populli drejt. drejt për drejt dhe senati do jenë këta të listës mbyllur. Madhështorët. A- Alesia thot janë madhështorët që Alesia ja ka përcaktuar edhe kush janë Në qoftë se bëhet me madhështorët. 100 deputet ky parlamenti i ardhshëm. Po. Qa do të thotë që partitë e vogla nuk kanë shanse fare të hynë aty? Po në qoftë se ai do vë një prag, se do rritë rritet pragu. një mandat 20.000 vota. Po. Është Kështu ti e që- pe çfarë Jo, lufte mos u bë. u ngatërroni me këtë konceptin partitë e vogla. Jo, Shiko, jo, çdo jo. parti aspiron të bëhet e madhe. po. Zgjedhjet e e nxjerrin të vogla. Që do të thotë, edhe një parti e vogël nuk mund t'i qaset lojës si e vogël. Duhet t'i qaset lojës si fitim, fitimtarëse. Po. Nuk mundet të presësh që Rama ta bëj sistemin të pëlqyeshëm për Jo, ne, partinë ne, tënde. ne po themi Këtë mos nuk të e- dalësh i kjo nuk vogël apo i ndodh. madh me, me formul. Po të dalësh në bazë të votave. Dhe Në te bazë ajo të votave formula, dole i vogël dhe apo i madh. Ajo po, formula po, që po, nuk ajo ka kuptim formula, fare, për që ato tepricat ja çon PS dhe PD dhe fiton 10 mandate Partia Socialiste. Rasti rritet dhe Është mbetet skandaloze. gjithmonë. Rasti i Edhe 10 Shqipërisë minus, bëhet është interesant. Edhe 10 minus, Problemi është që ja japun dakordësi sistemi me në ju të vend dy, 10 minus i bie nga 83, 73. 71 plus ai është kryeministër prapë. Po do përpiqemi, E zëmë ja Alicia. ushim dhe këto 10 mandate. Po, Po ja Do për, ushim. po, shiko, do përpiqemi ta çojmë 13, jo 10. Ta Problemi çojmë real, 70. problemi Mos real t'i bëj është është 71. mungesa opozitarizmit në Shqipëri. Patjetër që Nuk po, janë 10 patjetër që mandate, po ja që ishim 10. Patjetër që po që ky dyluftimi Ishim 13. mazhorancë dhe opozitë duhet të jetë shumë Ja ishim do, 10 i bie me formulë. shumë herë më i apo jo? fortë, po pro- okay, pra, po ajo E 10 pra. që ja e dhuruar le të ndahet ke këto parti të reja që hyjnë Po, në garë. patjetër, Kështu që jam dakord. Mos marrin një mandat e dy mandate, po të shkojnë 3, 4, 5. Bëjnë një dhe i grup parlamentar për Po pra, vendimin tim. kështu që ka Po kjo nuk përfitime. diskutohet, nuk dis, këtë duhet ta diskutojnë ekspertët Migo. dhe duhet të kalibrohet nga ekspertët. Po pra. Po ja lam neve partive. Financimi i partive. Po ç'ke me financimin? Si s'ka me financimin? Po Vetëm vetëm financimi që s'ka Vetëm- probleme. Po po po. S'ka ngrit njeri probleme. Tani ti po pyet për financimin e ligjor, fi- ne shiko, e di- financuam La Civitane, E di pse sollëm ta nga thash, nga e di pse ta Amerika thash, këtu, ç'ke me jo më ç'ke me partinë. ç'ke me financat sepse këtu ka një ligj që e rregullon disi dhe ne nuk është problemi me ë, le të themi parat e deklaruara. Problemi në fushat është me flukset kriminale dhe me ë, parat e padeklaruara që Po, po, furnizohen. problemi në fushat Tani, është- këtë nuk këtë nuk e është- këtë nuk e rregullon dot me Është ligj. financimi i mediave. Këtë e rregullon Ky është problemi i madh fushat, edhe ky është problem shumë i Po, madh po, fushat. absolutisht po. Po aty ku këtë- ka qenë se fatura ti- ka probleme, se ku Këtë s'ka e rregullon- fatura s'ka problem. Ky financimi i mediave këtu. Këtë e rregullon nëse partitë politike janë demokratike dhe partitë që të jenë demokratike duhet të kenë bazë të shëndosh qytetarësh që i kërkojnë llogari kryetarit të tyre dhe partisë së tyre. Kur ndodh Nëse kjo? kryetarët Kjo kur s'ndodh. kur çdo qytetar të ketë Kjo jo, kjo ndodh po s'ke garë. Mos jesh Po s'ke garë ndodh. Kjo është pyetja, Ndodh. kjo Po është s'ke pyetja më e garë, mirë. ndodh. Prit, prit, jo pa ta kthejmë Kur çdo përgjigjen. kur çdo qytetar Jo pra, tani bëm pyetje kthejmë përgjigje Po, ma, vet. ma bëri andej pyetjen, Po, po ma bëri Dëgjoj mirë, në rastin konkret për mua. Tani ja ta ta shpjegoj unë. Dy persona që kërkuan llogari kryetarit partisë kam qenë unë dhe zoti Sula. Zoti Sula se fitoi primare. Po- po ti kishte edhe kërkuar unë- tër baza, Po pra, e tër, gjithë po, baza, Po pra, çdo se ndodhte. këtu nuk ka vullnet politik dhe kalojmë Që tek do ajo që thotë, them unë. çdo Mungesa qytetar që na vullnetit shikon politik ne nuk sot- sjell ndryshimin dhe nuk sjell zhvillimin e shoqërisë. Bravo. Që do të thotë çdo qytetar që na shikon ne sot dhe është antar partie, do duhet që të marrë pjesë aktivisht në partinë e vet. Po. Ti kërkoj ku si vjen burimet, Merr si pjesë bëhet aktivisht, kandidat. Po duke të qarë ty dhe mua. Po kjo Nuk është se nuk tjetër merr gjë më pjesë, pastaj, merr pjesë. mund që do të thotë, Po kjo në, Alesja, në edhe janë demokraci, dy që në Alesja. demokraci duhet të mbajë kryqin gjithë secili nga qytetarët. Nëse antarët e partive nuk e mbajnë këtë kryq që ta demokratizojnë partinë, ne do kemi gjithë fenomenet që po flasim. Jo sistem të ndryshojmë, po qellin me Shiko, tokën ne, ta bashkojmë, ne, kjo ne nuk kemi bëhet. një shoqëri Po, të Alesja, pa demokratizuar dhe Çfarë ka ndodhur me parapolitike, PD nga sepse brenda? Si e shikon ti atë?